shkosh në burgun e grave në Pojskë të Pogradecit, të tush kemi kapur 5 fibratorë. Kujt i bën dëm fibratori tani? Po shroj një pyetje. Jetës njerëziu, po se sa sendet ndaluar, sepse ka një rregullore dhe që përcakton se kush janë sendet e ndaluara. Pra sekuestrohen dhe nxirren jashtë lugë. I ke para ato lugët, ato fotot me lugë, domethënë edhe pirunj me ngjyrë floriri, domethënë. Tani mos kesh as lugë për të ngrënë, kjo më duket shumë e tepër. Prandaj që me të drejtë ata që të kanë shkruar ty që të thonë, "Ore na ke prishur shumë punë", e kanë edhe një farë të drejtë, se pas publikimit të asaj video, jo vetëm telefonat që po shkon policia dhe operacionale dhe po shkon gjithë dysheket e gjithë ato krevatët dhe frigoriferët, po tashmë po merren edhe lugët, pra po teprohet në një farë mënyrë apo them, sepse lugët e pirujnë të paktën ne kemi hyrë në përburgje në rastet e këtyre bajrameve këtyre dhe i kemi parë që kanë pasur edhe lugë edhe pirujnë metalik. Sigurisht që kemi pas edhe raste ku kanë përdorur të dënuarit të pirunj dhe lugë kështu kallçuku. Pra, por apo sendet tjera për shembull që sekuestrohen disa mjete prerëse që janë si thika të vogla që në pjesën më të madhe të dënuarit i përdoren për të pastruar patatet, ose kastravecës ose. Po pastaj ata mund ta përdorin për shumë gjëra të tjera, por që në pjesën më të madhe ato thikat e vogla si mini bisturi ata i përdoren më tepër për pastrimin e patateve. Ajo që bie në sy është edhe se drejtori policisë së Burgjeve, Paulin Rajta, vazhdon detyrë edhe pse në kohën e tij, bashkë me drejtorin Qosi, të gjithë këto janë futur brenda dhe ai çuditërisht nuk kishte dieni, as drejtuesi SHGB-s së Burgjeve, as shefi policisë gjithë Burgjeve, dhe thonë që nuk lëviz për shkak të njojeve dhe lidhjeve me ish ministrin e drejtësisë dhe ish drejtues të Burgjeve apo edhe me mbështetës politik, deri edhe te personi non grata që është Aqif Rakipi. Pra ky drejtor aty ishte. Mirë po themi që drejtori i përgjithshëm i Burgjeve erdhi tani, po ky aty ka qenë. Si ka mundësi? Sigurisht që aty ka qenë dhe mbase do të vazhdoj të jetoj dhe të jetoj dhe të drejtoj shumë në sistemin e policisë së Burgjeve.